Po vjojnë meritme të shpejta punimet për rikonstruksionin dhe zgjerimin e kapaciteteve në spitalin infektiv. Ministrja Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu pa nga afër punimet që po kryhen, nga kuperim e dijes se spitali I ri do t'jetë gati brenda verës. Duke folur për investimin e ri, Manastirliu tha se për t'ju përgjigjur emergjencave, mund të kthehet në një spital gjysmë terapie intensive. Ashtu sikurse shihet punimet e infrastrukturës janë duke ecur shumë shpejt, ndërkohë që ka filluar instalimi i sistemeve të ngrohjes tojes ajrit dhe gazrave mjekësor. Jam e kënaqur që tashmë ashtu sikurse kemi premtuar brenda muajit korrik, mund të kemi një përfundim të punimeve në këtë spital dhe ky është synimi ym, pra që fundi muajit korrik të përfundojë nga pikpamja e riabilitimit të infrastrukturës spital I ri sëmundjeve infektive në qendrën spitalore universitare në Tereza, ndërkohë që funksionaliteti, pra bërja funksional I këtij spitali do të fillojë në muajin gusht, ku edhe do të kemi një hapje të këtij shërbimi të ri. Projekti që ne kemi bërë nuk është thjesht një projekt I rehabilitimit bazik, mund të themi të një godine, por është ndryshimi rrënjësor edhe I ofrimit të shërbimit, por edhe I të gjithë rrugtimit të pacientit brenda shërbimit. Duke folur për situatën epidemiologjike ku vjet re një rritje e numrit të infektimeve, Manastirliu duke ju referuar alertit të ngritur nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, tha se duhet të jemi gati për të përballuar një val të re infektimesh. Jemi në një situatë që përsëri kërkon në një vëmendje shumë të madhe dhe gjithë sistemi shëndetësor është në gatishmëri. Patjetër që duhet përgatitemi për të nesërmen, ashtu sikur se është alertuar edhe nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, vjeshta mund të vi me një val të re të COVID-19-s, varianteve të reja të Omikron, ndaj ne duhet bëhemi gati që të përballojmë pra të gjithë ato emergjenca që mund vinë në të ardhmen, duke qenë përgatitur edhe duke ndërtuar kapacitetet, duke I fuqizuar ato. Projekti parashikon dy fishim të kapaciteteve të reaminacionit dhe shtim të kapaciteteve. Do të ketë edhe në repartin e urgjencës.